Një koncert muziko-teatrali dhëuar dhe performuar nga dy motrat Blerina dhe Alda Shalari emocionoi publiku në skenën e Teatrit Skampa në Elbasan. Aktiviteti kulturor kishte për qëllim inkurajimin dhe përfshirjen e artistëve nga kategoritë e veçanta, duke vlerësuar diversitetin dhe talentin në të gjitha format. Në koncert, motrat Shalari nuk sollën me zërin e tyre vetëm këngët dhe meloditë shqiptare. Blerina solli edhe melodramën e krijuar prej saj Homeriada, e cila u interpretua nga aktori teatrit kombëtar Dritan Boriçi. Gjithë këngë që askush nuk e di, por shkrimin tuaj e njerëz. Dy motrat që humbën shikimin në fëmijëri ushqyen ndër vite talentin dhe pasionin dhe sot sfidojnë vështirësitë duke u ngjitur në skenë artistike. Arti duhet jetë pa kufi, arti duhet i përmbledhë të ti përfshi të gjithë njerëzit pa dallim, edhe se jo ti qasemi më shumë kësaj kulture. Gjithmonë them që duhet të ndjekin njerëzit që kanë një diversitet, një ndryshim, nëse mund të themi kështu, duhet të ndjekin një udhë që është udha e të dhënit një shembull për të gjithë shoqërinë, e të dhënit një model, dhe unë dhe motra ime këtë po përpiqemi që të bëjmë. Motrat Shalari janë një model frymëzues, ndërkohë që qindra persona në Shqipëri me aftësi të kufizuar në shikim hasin vështirësi të mëdha nga mungesa e infrastrukturës së domosdoshme, mjetet e kufizuara financiare dhe sfidat me punësimin.